Mirëmbrëma në Xhiro me Syqin. Sot do të diskutojmë rreth shpalljes së zgjedhjeve për disa bashki, por ajo që është më e rëndësishme është Tirana dhe se si opozita që prej 2 vjetësh kërkonte me këmbgulje duke djeg goma e duke thye, duke shkatërru para bashkisë, kur vjen momenti është e pa përgatitur ose nuk i del njeri për zot opozitës që të dalit përfaqësoj opozitën për Bashkinë e Tiranës. Dhe tjetra është shpallja e zgjedhjeve që bëri presidenti, a ishte kushtetuese, a shkel kushtetuta. Për këto dhe tjera do të diskutojmë sonte me gazetarin dhe analistin e njohur Arion Sula. Arion, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur për herë të parë, shpresoj mos jetë e fundit. Suksese dhe mirë se gjeta. Arion, ta fillojmë një herë megjithëse është diskutuar këto ditë, po kush është mendimi juaj rreth shpalljes zgjedhjeve kur Erion Velia bëri kërkesën në gjykatë kushtetuese për çështjen e tij? A duhet pritej gjykata kushtetuese, a kemi një shkelje flagrante të kushtetues në një kohë që presidenti është guardi i kushtetues? Nuk e them unë i lirë, se nuk kemi kompetencën dhe tagrin e dur për të mos folur për gjithçka, domethënë duhet jemi brenda analizës politike dhe profesionit ton, por e thon gjithë juristët pa përjashtim. Është një nga ato raste, është një nga ato raste që të gjithë juristët më me zë, më pa zë, të njohur të panjohur, bashkohen me mendimin se kemi një shkelje të kushtetutës të rëndë. 2. Përsëri nga mendim i juristëve dhe mendim konstitucionalistësh, jo juristësh, avokatësh penal apo civil, që në 20 raste të shkarkimeve, të kryetarëve, të bashkive, gjithmonë është përdorur neni 115 i kushtetutës. Në 20 raste, këtë nuk e di. Në 20 raste. Po edhe unë e kam po citoj jurist të njohur, për shembull Enkelej Dalibeaj, që të 20 raste të 20-a janë me nenin 115. Asnjë rast presidenti nuk i është referuar nenit 62.c për pushtetin vendor. Pa lodhur kokën dhe shikuesit me teknikalitete, mendoj se ky ka qenë një plan i vendosur dhe presidenti ka pasur vetëm rolin e noterit. Kjo është një problem i madh, kjo është një rënje akoma më e madhe e institucioneve dhe këtij vendi, e integritetit të institucioneve, sepse si vlerë njerëzore nuk mund të diskutojmë për presidentin, i cili edhe që në kandidimin e tij ishte një i panjohur dhe nuk pritej ndonjë gjë e madhe. Bile kjo pritej, noterizimi i gjërave. Unë mendoj i lirë se pas parlamentit që është kthyer në një paradhom të qeverisë, pas presidencës që është aneksi, pas shoqërisë civile që është zhdukur fare, pas medias që është propaganda e Ramës, kjo është një ato... Më falë që pëndëri, kur themi media propaganda e Ramës, jo për të mbrojtur Ramën, për këtë s'mund ta pranoj. Për shumë syri ne dihet i kushtë. Patjetër. Është syri plotson puzzle-in e të qenit një vend pseudo-demokratik, që për mua nuk është. Po, jam dakord. Po edhe pra, unë mendoj, ka liri, po jo pavarësi. Po të shofësh, tash 24 Newsin e drejton ish deputetja e PD-s. Po. Ke topi që janë kryesorët Grida Duma. Po. Ke klani është Blendi Fevziu, po flas, këto quhen media, të tjerat mas emisione të tjera janë kot. Okej, pra, Blendi Fevziu dihet qëndrimet e tij kanë qenë me Berishën, biles Blendi ka marrë dhe një $400.000 në kohë Berishës për t'i bërë reklam Keshit, kur Keshi ishte entitet shtetënor, nuk kishte nevojë për reklama. Pra, kjo është kultura jone e medias. Dhe unë nuk mendoj që Rama ka ato influencat e veta, që i kontrollon Rama, do të thotë që i ka zaptuar Rama, sepse aty folet në media, jo se du të sqaroj këtë se mos t'i japim Cezarin që e takon Cezarit. Në media, njerëzit që folin më shumë janë kundër Ramës. Dhe Rama ja ka dhënë këtë hapësirë.
E vërtet është e Po, vërtet. ja ka dhënë këtë E aftësi. pranoj, pranon kundër argument. Po. E vërtet kjo që thatë që ka kanale, ka media, ka televizion, kemi media televizione, kemi panele në darkë, emisionet, show politik të mbrëmjes, që pjesa më e madhe të ftuarve janë pro opozitës dhe kundër Ramës, themi ose kundër Ramës, përpasoj ajo shkon kundër opozitës. Përveç me rastin tim, unë jam më shumë kundër mënyrës si qeveriset. Nuk jam pro opozitës, por përpasoj të debatit, ju e dini se jeni vetë. Po, jo kam djeg vëzhgë. Ti kalon, jo, e dini dhe vetë se e kalon në lëkurën tënde, në argument ti pozicionohesh, edhe kjo krijon perceptimin se, por e di pse? Sepse qeveria e ka bllokuar me qëllim. Sepse kryeministri ka bllokuar gjithë përfaqësuesit e Partisë Socialiste, madje dhe gjithë spinët e tij, gjithë spinët e tij që ka pasur, e ka bllokuar. Dakor. Një sekond, e ka bllokuar, po e di çfarë, ju e dini çfarë do të thënë të bllokosh ose të minosh, të sabotosh debatin politik. Debati jon politik është në këtë pikë jo të mirë, përpasoj të mungesës së palëve. Dhe çfarë ndodh? Se ju dhe të gjithë shqiptarët, gjithë bota dëgjon dy palë. Në mungesë të atyre, jo gjithmonë, po them se do bëjnë shfaqje gjithmonë, po në mungesë të tyre shkojnë analistët, shkojmë ne. Dhe kjo ka krijuar që na etiketojnë një i Ramës, një i Berishës, një i Metës, një i Drejtit dhe Shejtanit. Për këtë gjendje të medias, a ka fajin? Po, vazhdo. Ke investitor strategjik media tona. Ke investitor strategjik. Po. Tu deshe dal. Ka investitor strategjik. Atëherë një media investitor strategjik, më të lutem, por nuk mund të ketë linjën e saj të pavarur dhe të merret me çështjet kryesore ku ku pulson vendi. 3 Ilir. Ne bëjmë debate që për Ramën dhe për qeverinë, për autokracinë, për kryeministra të tillë, për mazhoranca të tilla të mëdha janë fasadë. Fatkeqësisht, këtu po godas veten. Ose veten, sektorin, janë fasadë. Këtu ka vdekur investigimi. Përveç 2-3 emisioneve, Birni, deri diku Piranjat, e gjitha investigim nuk ka. Pra ku dhëm, kush janë çështjet më të mëdha që trajtohen? Çështjet më të mëdha që shqetëson sot Shqipëria janë kullat, pastrimi i parave, narkotrafiku. Po shkatrimi i natyrës në jug më bur. Shkatrimin e jugut, po. Atëre, kjo dhe 4, ky është bërë një rreth vicioz që media po nuk nxori veten me fitim, sigurisht do kërkoj të qeveria. Po guxoj të them që nuk e kanë faj pronarët në thonjza, se do mbjetojnë. Pse duhet mbjetojnë me media në gjë? Jo, mbjetojnë financiarisht vetë. A kemi inflacion media në Shqipëri? Patjetër. A ka nevojë Shqipëria? Kryeministri është një nga iniciatorët. Po edhe unë, edhe ti gjithë kemi kon. A kemi dhe ju thotë një gjë shumë bukur. Ju preket që investitorët radikë, dhe ne i dim kush janë. Për shembull Zamir Mane ka klanin me gjithë Sandrin. Dhe e dim që kanë marrë ato lejën. A janë këto njerëz që hynë përfaqësojnë median? A janë këto që kanë deformu, jo deformu, po e kanë shkatërru median, duke u lidhë me pushtetet e radhës, se nuk ka fillu sot kjo, ka fillu që më kodë Berisha, se Nano, se ka vazhdu me radhë. Pra, mos t'ja bëjnë dhe sot që erdi ky dhe ky e përmysi gjithë shka. Unë ta them që në 94, 95, 96, 97 me RTS-n. Me RTS-n, tashi. RTS-n që u bërë propagandë Berisha, patjetër. A ishte klani ai që derisa ishte Berisha e majti blu, atë televizionin sa erdhi Rama e ktheu në pink. Patjetër. Po pra. Edhe me Nano dhe me Metën. Edhe me Nano dhe me Metën, në njëjtë gjë. Pra, ne nuk kemi ti dëgjoj. Arion, edhe ti je gazetar. Unë nuk di që ti të kesh 3 vila, nosa i ke. Jo. Po nuk di që të kesh 3 vila. Nuk shoh që ecën kom në për Tiranë. Mund të kesh një makinë, sepse është një gjë e madhe. Por gazetar të pasur me vila, me të dukshmet, nuk po flas pa dukshmet, nuk kanë as moralin, as të drejtën, dhe as edhe do të fillojmë të numërojmë. I ke në prime time të gjithë, i ke pasonor që i ke, pra një gazetar mund të jetojë mirë, se nuk do të jetojë me lyp rrugëve. Por një gazetar me pasuria aq më tepër që nuk dihen burimet nga vin, këtu pastaj është problem. Këtu pastaj ndajemi. Por këtu pastaj ndajemi. Së drejt pas ka një media, se këto vete kanë kriju këtë situatë media, dhe pastaj janë kojnë në Ramën.
Ç'të drejt paska mirë Rama ja dha. Ç'të drejt paska një gazet, një televizion, 24 Newsi, që të ketë 30-60 e ca objekte të shtetit. Kush janë këto mërti? Ta them unë. Kush janë këto? Ç'të drejt ka një ish prokuror, një ish prokuror që sot përfaqëson çfarë është ai për këto se ç'është për këto kontrolle, nuk e di. Që ka marrë gjithë repartin e Diko Zeqës, 100 hektar tokë i ka marrë. Kush janë këto mërë zotëri? Dhe këtu do të dalë ajo që thatë ju, ku është investigimi? Pse nuk fol njëri? Pse nuk fol njëri që Zamir Mane ka shkatërru deltën e Jalës, ku derdhet se tash po lujun, po bëjun debatin. Lejet kush e ka thënë, po më lër për ata ta bëjmë bashkë. Po ti mërti ndërgjegja ty aty, jo ndërgjegja mu, për shembull, po të ma jepte lejen. Ka ndërgjegje më lirë, ti e di ndërgjegja kusha sistemi ishte. Ta janë kafsh që këto nuk kanë. Jo, botë e interesit, jo. Atë po themi jo. Mafia është vrastare. Mafia është vrastare. Mafia është që ka vrarë njerëz. Por amone, diti që mafia ka bën ndërtimet më të bukura në Amerikë. New York, Boston, ndërtimet më të bukura. Ka rregullu lagjet, ka rregullu pasatinë. Ti thua me mjetet këqijat bëjmë objektiv qëllimin, të realizojmë qëllimin e mirë. Jo me mjetet që ka një anë estetike, nuk thashun me mjetet. Atë ka kryeministri, nuk ta heq. Atë ka kryeministri. Kryeministri kalon çdo projekt. Unë me logjike kam, se nuk jam nga ata që them burimet e mia thonë se do, por. Me logjikë ma ason se bravo. Më faleminderit që ma solle këtë, se është bo një neveri që me qitë zorët e barkut, dark për dark në për televizione, këto investigatorët e mdhej, si mas burimeve të mija. Po pëse s'mi thu burimet, ose mos fol hiq. E keqa nuk... A kupto, ato si mas burimeve të mija, ta themi të sobë janë gjobë. Një gjë, si mas burimeve të mija, oroni... Tani të kam ftuar unë duke. Po, hajde, vazhdo oron. Ke shumë drejt. Medalja ka 2 anë. Dhe unë ta pranova përgjegjësinë e medias, e cila është bërë palë me politikën. Ndaq me PD-n, ndaq me PS-n. Të dy, as diskutohet, se të themi këtë, do gënjenime, do bënim një emision fake. Nuk diskutohet. Por, lojën e udhëheq politika. Absolutisht. Lojën e udhëheq politika, lejet për Jugun, lejet për Tiranën, lejet për Vlorën, Thethin, gjitha, i jep qeveria dhe politika. I ka pas dhënë Berisha, dhe tani je Rama. Çështja tjetër që është sa për News 24 sa për ato. Jam dakord dhe ti pranoj të gjitha që nuk paguaj qiraja, kishte vonesa, procesi ishte ngjyq se kam jetuar atë, tani nuk jam më që të them që kam pjesën e jam prezent dhe i konfliktin e interesit. O mbaj një standard me gjitha mediat dhe nxirri jashtë gjitha nga godina shtetërore. Jam plotësisht dakord. Kjo nuk ka ndodhur atje. Atje në 2021 ishte kontrata ishte për të rirë, e godinës themi kryesoret, vjetrës të ish uzinës, dhe nuk u ri për të ri. Me qëllim. Dhe që aty ka fillu problematika. Pse? Ndërkohë, 2021 mediat e tjera me një tokë, godina, investime. Pra ata që folet ju, kanë bë sot, po kërkojnë marrin leje, kanë marrë leje, kanë bërë gjitha. Jam dakord të artoj gjithë historië. Pra, këtu arroganca ka shkuar dhe, po të them, News 24 nuk është ashtu si thatë ju. Ish deputetja mund të ketë shkuar, po ish deputetët do punojnë, pa aty kanë punuar dhe profesionist të medias, gazetar, drejtora, kryeredaktor, punojnë, gazetar të profesionist, me integritet. Por, çështja është që nuk ka pasur vijë editoriale pro Berishës kundër Ramës. Dhe këtë ta siguroj News 24 është quar për një pasqyrim informativ të të gjithëve. Atëherë pse ti e përzgjedh atë nga tufa atyre që dhe godet. Edhe ajo që pronari i merr gazetarët dhe merr dhe deputet të opozitës, gjoja për të bërë opozit, dhe i nxjerr si zagar aty. Jo, këtë nuk ta pranoj. Këtë këtë nuk ta pranoj për gazetarit sepse edhe politik nuk ta pranoj. Në kuptimin nuk jam dakord se është studio jote dhe dakord. Por këto gazetar nuk po flas se ka News, ke gjithë mediat. Ti e di më mirë se sa unë. Unë e di ke 24 News kanë 4 muaj pa marrë rrogë. Jo pra. Ka thënë personi vetë. Po jo pra, nuk ka, o ka qenë ka dash me të rejt, o ka dash me bëkeq. Po jo, ta them. Mirë, ta them mrapa se s'du ta. Jo, po kam qenë aty dhe s'kam tani asnjë interes. Jam i shkëputur. Ke televizione tjera që nuk marrin rrogat. Ka. Ke që nuk kanë sigurime, punojnë par sigurime, punojnë me kesh, punojnë me... Ka. A janë në red në i herë këto gazetarë
Hiqi nga puna. Ai hiqi nga puna. Do ta bëjmë bisedë. Po varfërinë ti, çka ka ndodhur komunizmi. Ku është unioni gazetarëve? Ku është unioni gazetarëve? Ku është sekundi? Po ku gazetarët nuk kërkojnë drejtat e veta me pronarin. Dhe pronari i përdor kur i do ai me i qit. Tani kjo është muhabeti, ky është çështja e skllavërisë. Tu ne do arrim në muhabetin e skllavërisë, më keq. Skllevrit ishin ata të fundit që kërkonin heqjen e skllavërisë. Pse? Se shtypja, dhuna, por ama ndryshimi u bë atje ku komunizmin. Kjo ka ndodhur në komunizmin. Mos në rizonin, derisa paralizohesh fare. Po ishte aparati që të bënte atë. Ka thënë Gonshea një gjë të bukur në fundjavë që më erdhi dhe mua dhe ti duhet ta kesh ose ti je më i madh dhe ke se ke të pyes. Thot, aq propagandë kishte. Po Gonshea nuk e ma me propagandë se ka qenë i vogël, po atë i vogël. Ka qenë 2 vjeç, ka qenë 13-14. A 13, s'ma me. Dhe kur erdhi 91 dhe u shfaqën priftrin, thot, unë kisha frikë. E kupton? Egzageron. Po jo, nëse këto provincat ndoshta po për të thënë propagandën e madhe, dhe propaganda e shtypur me varfërinë, e shtypur me mungesën e punës. Shiko, ne tani gazetarët po kalojnë filtra për të punësuar dhe ne dim shumë mirë. Siç dim këto të vërteta që the, ti pranoj. Po kalojnë në filtra emërimi jashtë gazetarisë në qeveri dhe në PS. Sot Arion, ti nuk je në kushtet e komunizmit ku nuk ishe. Sigurisht. Sigurisht nuk e mora si shembull për propagandë. Përse tash ti të gjithë turën gazetar. Do me bë gazetarinë ti? Ja më gazetarinë e bë dhe me këtë telefon. Gazetarinë e bë ja me studio të vogël. Ai që do me bë gazetari. Pra, përse turën gjithë? Ja, ta shpjegojmë. Po përse turën gjithë? Sepse njeriu nuk është puna. Unë mendoj që njeriu kur e bën një punë, e bë për dashurinë që ka. Domthon këtë punë, flas gazetaria. S'janë të tërë me pasion, me ndërgjegje dhe s'janë të tolerojnë. Nëse unë nuk e bëj, s'janë të tolerojnë. Atëherë ikë më mirë i bi Kazmës. Po s'janë kështu. Njerëzit bëjnë kompromise, ndërgjegje. Ose me rrugët, ose me jo. Kanë ikur. Por që të kthehet gazetaria në një bashkëpunim të krimit me politikën dhe me median për të vu gjoba. Patjetër, po gazetari, reporteri e ka apo e kanë drejtuesit? E kanë pronar. Drejtuesit pra pronar. Apo e kanë ata. Po ti doli ke pronarët e kisha. Po patjetër, po ta thash. Është situatë. Ore, është rreth vicioz, po ta thash është rreth vicioz. Po politika i ka kapur, e kapën 96-ën. Po dhe ti më përmendë, edhe unë po të them këta. Po nuk ka gazetar herojmë. Nuk ka gazetar herojmë. Në kuptimin nuk mund të kërkojmë të herojmë. Del një heroizëm se sa të vra njëri. Sidomos tashi Rama krahasoj sa po pse Rama nuk ka nxjerr gazetar nga salla dhe i ka thënë je non grata këtu, pse i ka bërë pyetje për Olta Xhaçkën? Qofse i konsideron gazetar që se ke fjalën për atë syrit, ç'është ajo? Jo, dhe për ka qenë te Adyshi, Nëse po nuk është këtu, ne shiko, media sot është në pikën më të keqe dhe më keq do bëhet. Unë them se më keq do bëhet. Ne si popull e kemi vetë kulturën autokratike. Dhe të dënshtroarit. Këtu pastaj kemi vetë, ne u kemi vetë. Pse s'ka indignatë? Mi shpjegon dot Ilir pse pensionisti me 150 mesatare voton Majtas? Ma shpjegon dot pse fshati, sepse fshati, do me thënë kuptimin, zonat rurale votojnë më shumë Majtas. Kjo dihet është aksiom në politikën shqiptare. Në fshati merr votat më lehtë se në qytet. Qytetarët janë mendje më dhënë, duan kushte. E di pse? Se opozita shqiptare ka dalë nga e Majta dhe nuk arriti kur të krijoj besueshmëri, të krijoj shpresë, të krijoj gjithë pse. Sa ato erdhën gjithë tash mos i them sa i vallës, ne deformimin e kemi që në fillim. Ti e di shumë mirë që opozita shqiptare nuk u kriju si një Ky është muhabeti i gjerë. Po pra, nuk erdhin nga poshtë lart edhe pe i doli. Ato e mbrun komitet qendror, ditje ra gjithë botën, u tremën me Ceaușescun, bën emërimet. Ti ke PSD-ja, ti ke PD-ja, dhe ka qenë ajo e famshme që thoshin pse se çun Berishën ke PS-ja, se do kishte një parti komuniste, e të kishin pru nanën të ne. Se faktikisht për të qenë sinqert i vetëm njeri me gjithë metat që ka pas, po njeri që liberalizoi atë parti, liberalizoi vendin ishte Nano. Pra jemi në përkeqësim. Derisa kthehemi te Nano. Në 2005 që është 20 vjet përpara. Tashti me që i përmene opozitën, se kjo punë s'marrë shumë si veja, por unë do dalë që nuk duhet vetëm të vejmë gishtin. Nuk ka bardhezi. Se këtë kemi bo dhe me Enver Hoxhën. Po ti qarbone? Po ti qarbone, më pyet vetë njeriu, ti qarbone. Ai sa mund bëjshe. Pra, jemi vetë ne si shoqëri që kompromentohemi, konfortohemi se
Edhe, po mirë më pse nuk disha dhe ti me u bo, se ti aftësinë e ke, pedagogje, nuk disha dhe ti me u bo milioner? Me shku me vu dhe ti me dalë në për televizion me thonë, si mas burimeve të mia, edhe i shkoj që burimit nesër, o burim. Tash mas na. O burim na i dhuj. Pa mendoj unë, ke një raport me veten kur del aty. Po, kjo është ndërgjegje pastaj. Po pra. Kjo është ndërgjegje pastaj dhe ndërgjegja nuk mund t'ja kërkosh njerëzve. Po ti do vësh rregullat, ti do vësh rregullat, që njerëzit të kalojnë aty. Ti ta mbyllim këtu dhe të vazhdojmë me atë. Tu jam dakord me ty, se për shembull unë ja po them, ja kam çu kryeministrit valla. Ç'bëhet me plerat më burr, aty ke bloku të merr. Ku do në isha tash në jug me 2 amerikan, plerat nga do, tha ai, po nuk e kuptoj, nuk është sezoni. Pse plerat pastaj ç'përdame gjitha ne. Kuptoj, atëherë si bëhet kjo me penalizime. Me penalizime. Pasha Arionit udh plerat, bëm Arion $1.000. Po patjetër. Edhe hudh Arioni plerat. Si në Amerikë, një herë kam udh cigare, unë nusha gjithmonë cigare. Një herë më kapi polici, $500 jop, nuk udh më cigare. Po normali. Unë kam lënë tash ka 14 vjet. Ke pas kesh këtu. Po. Arion, tash opozita për 2 vjet siç e thash fillim bëri protesta, dogji goma, shkatërroi, hudhe ty muse, flak, çfarë u bë për 2 vjet për me hek Erion Velin. E hoqën Erion Velin. Tash a ka sens kjo? Kjo opozit voton për të hek Erion Velin dhe njëra, se s'po ja përmend ma emrin, se ja përmenda 2 herë. S'po ja përmend se janë familje tiranëse, se familje e Nerume, po dalin edhe tha e krahasoi heqjen e Erion Velis me rënien e busit, me rënien e monumentit, se ne i themi bus akoma, monumentit e Enver Hoxhës, shtatores shqip. Po. Dhe kjo opozita i kërkon presidentit që ke shkel kushtetutën. Po mos e votojshe ti atë. Se ke boti i pari shkeljen. Mos e votojshe. Po. Një, mendoj unë. E dyta është, si ka mundësi kjo opozit? Sepse një qeverisje bëhet autokratike edhe kur s'ka opozitë, se opozita e ma balancën dhe shoqëria civile. Apo jo? Po, s'pari. Që e ven binar, që ka fryk. Po, autokratike bëhet së pari duke e ushtruar autokracinë, duke po mund të ushtrosh, por kur e ke presionin shumë madh nuk flen. Ne s'kemi as shoqëri civile. Duke mos pasur media, shoqëri civile ndërkombëtar, dakord jam. Po, tash kush do edhe ti me qenë pushteti është i poshtë shumë. Pra ne e kanë vu kuota 2 mandate, 3 mandate ose çfarë. Tash problemi është që si ka mos i kjo opozit shpallë data zgjedhjeve, akoma dhe sot që bisedojmë ne të dy deri në këtë moment, nuk ka kandidat. Mund të ketë dalë një tjetër nga ata vetë shpallurit. Vetë shpallur kanë dalë sa duhet, se do të dëgjosh estradë deri në fund. Ë? Si ka mos i çfarë opozite është kjo? Po e lem. Opozitës ja tham gjitha. Çfarë opozite është kjo? Se ku do ti si qytetar, ku do të shpresosh kjo opozita apo jo? Shpresa aty është, shpresa nëse ti je kritik ose pa kënaqsh me qeverinë, sigurisht do të përfaqësimi që zërin tënd, vullnetin tënd, ndryshimin e bën. Që edhe ju jeni kritik se ju ndjek herë pas here. A jep shpresë? A ngjall optimizëm? A ka ide? Ja ky fakt. Po, okay. Ja ta themi faktin. Është e vërtetë është fakt që opozita kërkoi largimin e Erion Velis për 1 vit e ca duke bërë protesta. Dhe përpasoj nuk ishte si në Këshillin Bashkiak votonte kundër. Ajo që opozita kërkon tani me kontestimin e dekretit të presidentit nuk është bërja apo mos bërja e zgjedhjeve. Unë si gazetar marr përsipër të them që çfarë të zbulojt në thonjza të themi. Pse opozita ka një nonsens që ju e kapët? Sepse opozita kërkon underground, shpreson, dëshiron shtyrjen e zgjedhjeve të Tiranës dhe ka kapur në flagrancë presidentin. Këtë kërkon. Dhe nuk besoj se do me thënë ajo s'do të bën zgjedhje në Tiranë. Problemi është më i thellë se kaq. Problemi është më i thellë se kaq sepse Rama ka luajtur jashtëzakonisht të themi për interes të ti dhe jo në interes të publikut, interesin publik që themi, pro interesit publik. Pse? Sepse ka dash të mbyllë Erion Veliajin si çështje, sapo e ka ndarë mendjen që ai nuk dha dorëheqjen. Edi Rama, për mendimin tim, ka vetëm një qëllim, mos t'i kthehet Erion Veliaj në një Arben Ahmetaj të dytë.
Edi Rama kërkon që ta mbyll njëherë mirë kapitullin e Veliajt. Jo si politikan, se si politikan është 90% i mbyllur, po edhe si faktor publik, edhe për të ardhur këtu për të folur, edhe për t'i marrë një intervistë në burgu. Jo, nuk e do më këtë gjë. Po si ndalon dot atë? Po është pa vlerë, po është i haruar, nuk ka asnjë vlerë publike. Ne mund ta marrim gjithë në media, po nëse ti ke në 9 nëntor, në darkë ose në 10 nëntor, Ogerta Manastiliun, kryetare bashkie, dhe Erion Velini, gjyq të zvaritur, ti nuk ke, edhe sikur të marrë pafajësinë, nuk ka më interes. Bie interesi, mendoj unë. Ja, më kujtove diçka që ose mund ta them. Kjo që thatë ju? Po. Më kujtoi një ngjarje kur vdiq miku im, i ndjeri Artur Zheji. Gjithashtu edhe një nga miqtë e mi dhe kam punuar me të disa vite. Një djalë, një humbje madhe edhe për gazetarinë, mendoj unë. Asnjëri nuk është se tash ne flasim pa. Kishe bërë një shënim, një shkrim shumë të mirë. E kam bërë sepse e njoh për periudhën mendoj dhe unë më të mirë dhe më të artë të turit. Jo pse duhet flasim se është kjo, jo pse duhet flasim turi si unë, si ti, gjithë kemi defektet tona, jemi njerëz, por në të përgjithshme turi ishte njëri pozitiv, edhe njëri i kualifikuar që kishte pastaj e përdorte fjalën në mënyrë mjeshtrore. Besoj se bim dakord për këtë. Dhe ajo çka desha të them është që kur bëi funerali ke Instituti i Arteve, erdhi Berisha, erdhën tjerë, isha unë. Dhe kur dola, edhe Berisha kur doli, ju shishkun gjithë gazetarët njërën tjetrën për të marrë interviste, kur dola unë merrën Topi, tjetër kush erdhi, këto Ora News, nuk e di, si më mendosh. Tash si vura re një gjë. Kur erdhi Lulzim Basha, një njeri që ka qenë në disa ministri kryesore, për të dhënë juve drejt. Një njeri që ka qenë 10 vjet kryetari i opozitës. Arion nuk e di si bëri përshtypje njeriut, po mund bëni shumë përshtypje. Ai doli nga makina, erdhi, hyri, shkoi, boni atë, doli jashtë. Jo që nuk i afrua një media, po nuk ju afrua një njeri të jepte dorën. Kjo e dyta njerëz sidomos, se media mund të ketë agjendën. Ore nuk i afrua një njeri të jepte dorën. Pra në Shqipëri pra imagjinoti tash dhe fleti për opozitë që ke pas kryetar opozitë 10 vjet. Jo. Shiko. Ky është fenomen ky është fenomen shumë i rëndë dhe fenomen ballkanas dhe shqiptar. Kultura e marrëdhënies vetëm për interes. Në momentin që këtu e divulguar Binga Kali. Nuk kalon i gjurmë, nuk kalon një shihet mirë ky njeri. Prandaj tash ndryshe do të jetë, Jo, atë Basha nuk e kanë intervistuar dhe Basha nuk e ka takuar se Basha ka mbaruar punë se humbi zgjedhjet politikisht. Dhe politikanë merren më shumë politikisht, se Basha nuk është ndonjë, juve ju kanë marrë sepse ju jeni njëri medias, jeni bashkohës dhe mik i Zhejit, dhe kishit shkruar një shkrim që e cituam. Kurse Lulzim Basha ka bashkëpunuar me turin, sigurisht, kanë pasur misi dhe prandaj, por gazetarët këtë nuk e din. Gazetarët marrin politikanin politikisht për të nxjerrë figurat. Kjo është dhe varfëria e medias, që ne nxjerrim vetëm politikan dhe jo vlerat e vërteta në global të njerëzve. Dhe se thua që Basha ka vlera? Jo. Politik njëri nuk. Jo, është kritik për media që ne nxjerrim nëpër ekranin vetëm politikan dhe jo njerëzit e tjerë. Edhe bides janë bot bezdisshëm për ekran. Bravo, dhe Bashës, po ti shkoni me qenë politikan. Sot që flasim nuk është. Nuk është se iku, kështu do ndodhi dhe me Erion Velin. Prandaj Rama do ta mbyll atë. Ndodhi, më fal që po të pres prap, por për shembull pavarësisht ato çka ka bëu Erioni le të japi Erioni llogari vet. Por që ka pas se tash ti japim dhe Cezari që ka Cezari dhe 3 mira. Ju jeni besoj bini dakord me mua që Tiranën e pastru, Tirana ka qenë më e pastër. Lypsarët që rrion ke ministria jashtme tash rresht, nuk kishte asnjë. Problemi do të dalë kjo. Njerëzit që kanë imu më shumë Erion Velia, gjithë i kthyn kurrizën një ajo bashkë. Këtë po të thash. Këtë të thash apo të thash. Njeriu ka dhe një marrëdhënie njerëzore. Dhe kjo ka ndodhur në komunizëm se e kam vujt vet. Në momentin që të rrëshqiste koma, njeriu jot më nuk fliste më. Njeriu jot. Po ti e di që andar buri me gruan, vllai me vllain. Po jo, andar ato që kanë qenë pa karakter. Dakor, personale nona ime nuk e dau. Patjetër, bravo i qof. Bravo i qof. Edhe i kemi shkullën burg. Bravo i qof.
Por shumica ne e dim. Po pra se ka të bëjë me karakterin dhe me edukatën që ke në familje. Po shteti nuk ndërtohet vetëm mbi karaktere. Megjithatë karakteret krijojnë shtetin. E debatojmë këtë, po është debat i gjatë. Historia e tregon këtë, po e bëjmë një herë tjetër kur dush. Po tash për Erionin. Kështu që kjo është për opozitën, ne kemi te opozita, kështu që ajo është një lojë dy fisht. Pra, edhe nuk i do tani se është kapur në befasi nga Rama për të bërë zgjedhjen në Ndorë dhe kjo është gati qesharake, ti mund t'i bësh zgjedhjet te Pelen në Ndorë. Po në Tiranë ku ja çon presidentit në fund shtatorit, në 29, 30 dhe ai cakton fillim në Ndorit, bile ishin edhe bastën 2 Ndorë, është qesharake, m'fal, një javë fushat. Tani do drejtosh Tiranën 2 vjet, nuk do drejtosh qyteza të vogla që mos të vëmë emra, mos të themi emra. Kjo tregon nxitimin e tij, tregon mbylljen, padurimin e tij. Dikush më tha, domethënë një kolegu jon tha, është një tek, është një kapriço e autokratit që tani nuk merret fare. Unë nuk e mendoj kështu. Unë e mendoj që Rama është 24/7 në punë. Unë e mendoj që Rama është 24/7 duke menduar për interesin e tij. Është normale që çdo politikan të mendoj për interesin e tij. Por kemi shkelje dhe nuk i them unë. Kjo është shkelje e rëndë. Kjo është shkelje e rëndë dhe opozita është e kapur në kurth dhe në kurthin e kohës, në kurthin e zgjedhjeve të kaluara. Si mendon ti Ilir, në 11 maj u bën zgjedhjet, në 9 nëntor, do fitoj opozita me kandidat. Absolutisht. Zgjedhjet e pjesshme, bjem dakord që nuk fiton. Pra, një opozitë. Kjo është edhe të jenë zgjedhje normale, gjithmonë kur merr pushtetin qendror, pushtetin lokal. Zgjedhjet e pjesshme shkojnë direkt për qeverinë, për definicion. Problemi është tjetër që tani që po dalin kandidat dhe kjo është ajo që po rrezikon të kthehet në parodi. Dhe këtu PD duhet të ndry, seriozisht, sepse Berisha duke thënë të premten, duke dalë të premten atë shtunën, premten, duke thënë që ne do shikojmë kandidatët e pavarur dhe do mbështesim më të mirët, ka krijuar një ankand, ka krijuar një konkurs kandidatësh, themi. Dhe kjo është qesharake për opozitën, rrezikon të bëhet qesharake, sepse mund të dalin delirant gjithfarsoj. Që të thonë, unë e meritoj Bashkinë e Tiranës. Opozita tani do shpalli konkurs për këta. Prandaj unë mendoj që nga gjithë që thuhet, ose me që kjo punë u vendos që Partia Demokratike do shkoj të kandidati jo partijak, dhe këtë e debatojmë, besoj ju... Dhe aty po shkon. Dhe jo partijak. Nga burimet e mbrëmshme të fundit, aty po shkon, bilet, po ta thejmë hapët, kanë ngel ke ky... Ky që bën piranjat. Florian Binaj. Aty kanë ngel. Nga gjithë kandidatë, Florian, respekt dhe për integritetin, vlerat profesionale dhe aktivizimin qytetar edhe për Florin, edhe për Ermal Lasimien, edhe për atë Florian Açkajn, apo Edlira Çepanin, por unë mendoj që situata është e rëndë. Dhe në këtë situatë e rëndë, në parametrat demokratik flas, emri Fatos Lubonjës do ishte ai që mund... E paske nga Partia Demokratike, e paske nga Lexha. Jo, absolutisht, jo e kam pas paralelës. Jo. E kam... Mund të jepte një sinjal të ndryshimit dhe të zgjimit atyre karaktereve që sa po thamë. Fatosin e njojmë të dy. Jam dakord si karakter, po problemi është ata se Tirana do menaxhim edhe do menaxhim shumë të fortë. Tirana do njëri punëtor, a ka aftësi menaxhuese një Fatos Lubonja, a ka fuqi se Tiranës do vish. Nuk ka asnjë problem, nuk ka asnjë problem menaxhimi i Tiranës. Por menaxhimi i Tiranës është zero ndërtime me liq dhe ndërtime me plan urbanistik. E para një herë, e para kemi mos jep në ndërtimin e atë, mos fut para të krimit dhe mbaroj. E para është një kohë shumë e shkurtër për zgjedhjet e tjera, është një kohë një vjeçare. Kjo pra është. Kjo është një zgjedhje kohë. Nuk besoj se nuk pranon Lubonja, po nëse PD-ja nuk i thot, nuk i shtrin dorën, atëre ti do pranoje? Keq për PD-n. Ti do pranoje? Unë s'jam delirant. Jo, nuk është problemi. Nuk shtrohet fare çështja. Ma kërkom, do pranoje? Nuk shtrohet fare çështja. Do pranoje? Për opozitën ju. Jo, e di përgjën. Po t'ishte puna që e kam këtë mendim, më mirë dal vetëm dhe provoj vetën sa jam, se sa të marr damkën e opozitës. Jo, është damkë, digjo. Fal. Shiko, flasim, ky debatu ka përcyer në 11 maj. Një parti demokratike që ka 300.000 antar, pak na ka 300.000. Dhe
Nuk del 50.000 ka, 50.000. Po. 50.000 ka shkretar. 50.000, po ka 30 vjet. Nuk ka një njeri që të riskoj, që të riskoj, se funi funit ti e di shumë mirë. Po pse përparim Rama, pse doli nga LDK-ja? A nuk ishte LDK-ja në Kosovë në tranzicionin e PD-s? Përparim Rama fitoi, mundi vetë vendosjen në pushtet. Pse themi ne për përparim Rama? Nuk e qeverisja, nuk është se menaxhimi mund të... Ta kisha fjalën këtu që ka raste. Politika është dhe sfidë. Do t'i dalë sfidave. Po janë konsumuar, do ta them troç, më. Janë kosian, më. Po kim çifet gjithë. Po nuk janë për kim çifet, nuk merr përfitimin me fytyrën. Po nuk janë, duhet të ikin. Po çfarë besimi? Po jo të them duhet të ikin. Çfarë besimi mund të krijojë kjo parti për të marrë pushtet nesër? Po nuk ka besim, sepse janë edhe kozgjatja dhe jo eficienca e tyre, emri keq që kanë, mëkatet që kanë bërë, po edhe vjedhja e zgjedhjeve këtej nga ana tjetër dhe bëhet një binom që ti se çan dot. Nuk e çan dot. Duhet të ikin më. Pra kjo opozit nuk mendon për të marrë pushtet dhe për të bërë gjë më të mirë, po mendon që të rri. Shiko, nuk ka opozit që ose kryetar opozite, është ky debat është bërë prej 2-3 vjetësh që kryetar opozite që të pranojë të ri një vit i arrestuar në burg që të ri kryetar opozite. Nuk e besoj këtë. Në burg, në arrest shtëpie. Në arrest shtëpie tash, po në arrest shtëpie, po tash po tjetë punë aty pa arrest shtëpie. Atë në qoftë flasin për Erion Velin që paska abuzu me pushtetin korrupsion. Dhe ky tjetri ka vrarë me gjithë Fatmir Medion. Arresti gabim është. Jo. Dhe ky ka vrarë me Fatmir Medion. Po, ka vrarë. Tash e dim gjithë që i ka vrarë. Po, unë hyn në ata që them që 21 janar është pa hetuar dhe është përgjegjësi e Berishës. Duhet të hetohet. Por hetimi në atë rast ishte për çështje tjetër i lirë. Ati të marrë me radhë, si me Veliajn, për këtë rast, e dikush është flagranta të Veliajn, u bo hetimi partizanit për të myllë hetimin e Gërdecit, për të myllë 21 janarin, për të myllë këte. Vazhdojnë Gërdecit 21 janarin, gjyqi vazhdojnë. Do të them një gjë për Veliajn. Drejtësia vënuar, drejtësia mohuar. Do të them një gjë për Veliajn, se është dhënë fundjavë lajmi dhe askush nuk e kapi se u morë me kandidatët. Fundjavën që ka sapo kaluam. Gjykata e lartë e rrëzoi kërkesën për lirim. Po e di çfarë ndodh. Se ne jemi mësuar me këto, rrëzoi Metës, rrëzoi Berishës, rrëzoi Beleri, rrëzoi të gjithë, rrëzoi Arben Ahmeti, rrëzoi se ato i rrëzon, bën çfarë thot Spaku, edhe kjo do analizuar. Si ka mundësi? 100-0, 1000-0. Erion Veliaj është mbyllur dosja. Erion Veliaj nuk është më kryetar bashkie. Mund ta lirojshin. Po s'është më kryetar bashkie, Spaku thoshte, e du në burg se prish provat, e du në burg se është kryetar bashkie, ka fuqi, se të shkote punët. Tani s'jam këto. Po s'u liru pra, kaq. Pse mendon të s'u liru? Po se drejtësia këtu nuk është ajo që prisim, ajo ishte pilotuar si vendim, ajo ishte ndikuar si vendim. Ajo është ndikuar si vendim. Është ndikuar sepse Velia i duhet në burg. I duhet në burg për të bërë atë që thash, që nuk duhet si faktor, si Lulzim Basha që doli atje dhe nuk e merrte njeriu. Çfarë pret në këtë qeverisje të katërt socialiste, në këtë parlament, si e shikon këtë parlament e fundit, dhe do të pyes për Kosovën pastaj. Dhe si e shikon do shkojë Shqipëria? Situata për t'i rënë shkurt, se ju keni dhe minutazhin me të drejtë. Jo, s'kam minutazh fare, s'kam minutazh, sa dush është për dy, për ne rrim sa dush. Këtu s'na detyroi njeri as. Faleminderit. Unë mendoj se jemi në përkeqësim. Unë mendoj se ne fatkeqësisht jetojmë sot, marrim anën ekonomike. Ju vini nga një shtet ku votohet për së pari, unë votoj për ekonominë dhe thënien e aksiomat për kush i vendos zgjedhjet janë të shumta. Unë mendoj fatkeqësisht sot ne jetojmë vetëm me paratë e narkotrafikut, nga i cili ham edhe ne. Jo ham direkt. Vazhdojmë diskutimin, të fusim pak reklamë, se na duhet dhe reklama. Reklam, Kantina Duka, tashmë e keni dëgjuar vazhdimisht, është prodhon një verë shkëlqyeshme, jo vetëm në Shqipëri, ka shkuar në Belgjikë dhe në Angli, pritet shkojë edhe në Amerikë. Kantina Duka është një vend i mrekullueshëm për të shkuar dhe për të kaluar një weekend, ose për të shkuar për një dreka në fundjava dark. Ka një restorant shkëlqyeshëm, ushqimi është nga 11 në 10. Tash shpejt i mbarojnë dhe bujtinat, që do të jenë 10 bujtina, ku mund shkohet për weekend dhe të bëhet hiking rreth kodrave dhe pamjes bukur të liqenit, që është rreth vreshtave të kantinës Duka.
për këtë së shpejti kantina Duka do të ketë edhe të tjera prodhime që do të shtojnë edhe më tej larminë e kësaj kantine dhe vlerat e kësaj vere që tashmë ka kaluar dhe kufit e Shqipërisë. Kantina Duka. Arion, do më thonë, Shqipëria po shkon për keqësim, thoni. Në përkeqësim, në çfarë drejtimi, sepse tash si po tjetë, unë nuk mendoj, jam dakord me ty, si jam parat, pa dyshim që këtu kemi para trafiku e këte, atë njënë tjetër. Mirë po, nuk kemi një krizë ekonomike të rëndë, mendoj unë, me çfarë shoh. Sepse i kam rash Shqipërisë qark, lokalet funksionojnë, shoh shtëpiat mrekullueshme edhe në këtë, si quhet, nga Librazhdi, ka qenë Prenjas, bravo, kam kaluar aty shtëpia, domthonjë që për çaj është bërë gjithë ajo para e hudh me aty në Prenjas. Dhe më thanë nuk jeton njeri. Po ashtu isha në Shishtavec, shtëpia që në Amerikë kushton nga $2-3 milion, një luks i papam. Po jo të gjitha. Jo të gjitha, tek tuk. Një gjë shtëpia të varfra mund të numërojsh me gisht. Unë po them këto të luksit ishin me gisht, por shtëpiat të mira, shtëpiat mrekullueshme, ku nuk jeton njeri. Tashti, që ka parë në qarkullim dhe kjo nuk lejon krizën dhe një lloj revolte, sepse kur mos kesh me hongër, del në rrugë. Dekor. Tash si e parashikon ti, si e shef gjendjen? Ose më qartë, çfarë jeni sot përballë Ramës? Çfarë do i thoni të Ramës? Që ne jetojmë me paratë e narkotrafikut fatkeqësisht, që shqiptarët po ikin. Kanë ikur dhe vazhdojnë të ikin. Ama nuk janë vetëm paratë e narkotrafikut. Nuk janë përmban gjithë narkotrafik. Për mua sepse mos ne nuk disa është paraja e emigracionit. Disa janë oligarkët. Aq më keq. Do të thënë, narkotrafiku dhe paraja e emigrantësh janë shtuar. Kanë shkuar 800 milion. Jo, vetëm nga emigracioni me shifrat e Instatit janë vjet, si vjet duhet jenë shtuar, do të thënë nuk flasim. Një pikë ka shtuar, pra 1 miliard. Pra 1 miliard euro. Kanë qenë 600.000, 500.000. Po pra, kjo tregon se po aty nuk i ndajmë dot ne pastaj parat e emigracionit çfarë sa futen, si futen, po edhe ajo tregon që shqiptarët po mbahen me kursimet dhe me punën e shqiptarëve jashtë. Atëherë ekonomia shqiptare nuk prodhon asgjë. Ekonomia shqiptare, gjithë oligarkët, biznesmenët, i themi, po sigurisht janë oligarkë sepse kanë monopole, janë oligarkë shtetëror. Si i Putinit. Atëherë çfarë Kjo ka shumë rëndësi. Ju thatë që ne nuk prodhojmë. Dhe këta njerëz që kanë përfituar paran nëpërmjet trafikut influencave politike, nuk prodhojnë asgjë. Sepse i marrin legët nga tenderat. Unë po t'japi shembull. Gjerd Lucës i thonë oligark. Nuk e di është oligark. Si i ka bo parë, nuk i fare atë. Por di gjë që ai ka peshkun, e përpunon peshkun, ka fabrikën e peshkut dhe të garantoj unë, dhe kjo vërtetohet kollaj, ai çdo javë nis tuna fin në Amerikë. Qartë. Po. Pra, në përgjithësi oligarkët e tjerë asnjëri nuk që kanë ndërtu prodhim. Jo, pra sepse marrin legët nga buxheti i shtetit, fitojnë tenderën ose marrin lejen e ndërtimit. Edhe i shesin tenderat. Dhe i shesin tenderat ose i ndërtojnë dhe marrin fitimin xhep. Pra është komisioni, pra është fitimi. Kjo duhet prej urgjentisht. Nuk kemi oligark të kapitalizmit që siç aty prodhojnë pjesëkëmbimi, salcë, ne nuk prodhojmë salcë. Kjo është merr domatën, të marrësh domatën dhe ta bësh salcë. Pra ne këto oligark dhe më vjen keq. Kaq pra, prandaj si do shkojë ekonomia? Si do shkojë ekonomia? Si është ekonomia? Ti ke 50% se thon se këtu do të them 50% nuk po them të varfër që thotë se nuk ngrihen, po janë në kufit e varfërisë. Jetojnë 46, për të qenë sakt 46 me bankë botërore, jetojnë me $5 në ditë. Me $5 në ditë nuk mund të jetojnë. Zyrtarisht jam dakord me ty. Kështu është. Dhëna zyrtare jam dakord. Po ato njerëz kanë lekë. Se nuk mundet. Se nuk është e shpallur i formaliteti që sjellin ata nga jashtë. Po. Se me $5 në ditë ne e dim shumë mirë, unë ti nuk merr dot frym në Shqipëri. Po mirë, po. Them që
ata ndëmpajen nga jashtë, por ti e di emigracioni si është me faza. Pra ti kur je i ri dërgon. Ti kur martohesh fillon të riqesh. Plus ai emigracioni parë prindrit tash i kanë vdek s'kan më njëri largohet. Pra, kështu që në dorë të atyre, ta të themi në dorë të atyre, arsimi, shëndetësia. Arsimi është shëndetësia. Po këto pra janë përkeqësime, arsimi, shëndetësia. Arion, se të shikojmë një muaj në gusht. Një muaj në gusht do vinë. Tash për të vugishtin ne jemi të gjithë mjesha dhe... Dakor. Jo. Kjo është e vërtetë, Mos më merr gabim. Jam plotësisht dakord me ty. Problemi është tash ti me më fal që të them ti, S'ka problem. Ti me kontributin tënd. Nesër je me Ramën, 3 Ramën zyrë thot, Arion, hajde të diskutojmë mirë. Çfarë do t'i japësh ti atij që të bëhet më mirë gjendja? Se vetëm me këtë duke konstatuar edhe njerëzit janë lodh. Edhe emisionet e darkës janë lodh. Unë nuk kam çati të them Ramën se Rama nuk dëgjon. Ramën më tha Fatos Luboja që Ramën nuk e ndryshon më as Rama. Kush ma? Qëllimi i Ramës që i ra. Mirë e boni. Si do që dira. Edhe kush ishte qëllimi, pas ka problem, ti thua mirë e boni, po. Kush ishte qëllimi? Po ishte qëllimi media pra. Arion. Me që ndojnë këndërtimet. Rama nuk po bë asgjë. Po ta kem unë dorë. Po s'po bëj asgjë se ka dhënë vet pra. Jo, prit. Po i ka dhënë vet? Jo, kuptimi se ti si ke dhënë prandaj prish. Dgjoj. Kur ai fillon të shëmbi, pastroi territorin, media thotë, po shkel drejtat e bizneseve, gjyqjet e gjitha. Po, mund të jetë ashtu. Por masakra që është bën në Tiranë nuk është bën nga Rama vetëm, po ka filluar që me Berishëm, hajde t'i kapim pallatet, sot në përlagje të ndryshme të Tiranës janë pallate se tregon pallati sa vjet është bë, që ti nuk hyn dot në ato rrugica. Ti di vitet e menaxhimit të Tiranës, e drejtimit të Tiranës. Sa vite ka qenë Rama, sa vite ka qenë Basha që ka dhënë shumë pak pallate dhe kulla dhe ndërtimet ku janë bë. Nëse më kjo problemi është që ne gjithë bashkë kemi shkel ligjin, e kemi shkel ashtu si thatë jo media dhe tash i kërkojmë të bëjmë shqetëtorin. Faleminderit. Arion, faleminderit shumë.